Diana, që ka zgjedhur të jetojë si burrë që prej moshës 17 vjeçare, është një nga burrneshat shqiptare që kanë bërë xhiron e botës përmes medias ndërkombëtare. Siç duket në këtë foto, ka qenë një vajzë simpatike. Më merr për femër ti më? Sot, pas afro 5 dekadash, mban kravatë të kuqe, bere të zezë dhe ka një shikim të ashpër. Vite më parë, Diana, apo Lali, si që kërkon të athërasin, zgjodhi formën më të vështirë për të arritur barazin, por sot grati kanë të gjitha mundësit që ta gjejnë në rrugën me dinjitet dhe vetë vlerësim. Në një bisedë të regjistruar në qytetin ku jeton, pohon se ndjehet edhe burrë edhe grua. Me mua që në halë një femër, që në halë dhe i ma shumë me mua. Vendimin për të jetuar si burrë, thot se e ka marrë për të shpëtuar dominimit të meshkujve në një shoqëri patriarkale si kjo e jona. Çmimi për të paguar është virgjëria. Arsyet për një vendim kaq të rreptë ishin vetëm sociale dhe jo për shkak të seksualitetit. Pavarësisht zgjedhjes personale, kërkon barazi për gratë me kusht që të jetë e merituar. Gratë të kenë të zëmën dhe tyre me dignitet. Që kam dal nga një nën, për mua është festa më e madhe. Burneshat i përkasin kohës së kanunit të lek dukagjinit, por nëse i besojmë Lalit edhe në ditët e sotme, ka vajza që kanë kuriozitet çdo të thotë të jetosh si burr. Duhet bëjmë si puna jote, pse e them? Sa rrin do ti, sepse atëherë ne si kishim këto kushte që ju i keni sot. Lali që ndodhet në trupin e Dianës jeton vetëm, kohën e mbush me miqt dhe shprehet se ka pasion letërsinë dhe pikturën.